Gjikuese dhe Lidhja Demokratike e Kosovës e ndë nuk ka vendosur se a do të marë pjesë në seancën e nesër me të kuvendit, por që shefi i deputetve të ledëkës ka deklaruar pak më herët se nesër do të vendosin nëse do të marrin pjesë apo jo në seancën ku do të diskutohet mundësia e zgjedhjes e një rezolutet për bashkët kundër mbajtjes e referendumit Serbis në Republikën e Kosovës.